kështu duke një pjesë rrugovës në prillin e vitit 1999. Njerëz të lodhur, të rrethkapitur që po largoheshin drejt një adrese të panjohur, përderisa ishin ushtarët e UÇK-s që po kujdeseshin për ta. Por kush e kishte paramenduar që dy muaj pas këtyre pamjeve, Kosova do të ndryshonte rrënjësisht. Këtë ndoshta nuk e ka paramenduar edhe ai i cili kapi këto imazhe. Është fjala për fotografin francez Patrick Robert, i cili tash e 40 vite është pjesë e shumë agjencive të ndryshme të botës. Dikush rikthehej në vendlidhje, përderisa gjuante lule mbi herojt e tyre, ndërsa të tjerët largoheshin duke i ngritur tregishta lart. Në një tank të ish ushtrisë Jugoslave shkruante Malishev, një suvenir lufte, ndërsa në tankun tjetër fotografia ikonës së bukurisë Marilyn Monroe. Afërsia, por edhe nacionaliteti i njëjtë, si kurse i ish administratorit të Kosovës, Bernard Kushner, bëri që Patrick Robert të jetë pranti në ditët e para të pas luftës. Madje vështirë se e keni parë më herët, administratorin Kushner, derisa po vraponte pranë gërmadhave në parkun e Gërmisë. I lindur në vitin 1958, Robert diplomoi në agronomi dhe më vonë nisi krejt një punë tjetër, atë të asistentit të fotografisë në fushën e modës dhe reklamimit. Por nga vitin 1980, ai praktikisht mbuloi çdo luftë në Afrikë dhe Lindjet e Mesme. Madje, ai përcjelli edhe shumë luftra të tjera, siç ishin revolucioni në Rumani, rënja e Bashkimit Sovjetik dhe regjimet komuniste, luftën në Çad, Somali, Libi, Bosnjë, Gjorgji, Ruand, Liberi, Sierra Leone, Sudan i Jugut, Kosovë, Eritre, Etiopi, Afganistan, Irak, Bregu i Fildisht. Por t'i kthehemi vendi, ku në mesin e këtyre fotografive të bukura, por edhe kaotike, gjen aty edhe Hashim Thaçin e ri, krej ndryshe nga ai që e shohim sot. Fituesi 7 çmimeve ndërkombëtare të fotografisë, ka shumë e shumë fotografi të tjera nga jeta përditshme e ditëve të para të lirisë së Kosovës. Ishte vitit 2003, kur Patrick plagoset të rënd në Liberi. Kaq nga kjo rëfem për Kosovën e para 22 viteve.